Sot me kemi marrë pjesë bashku me drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, zotin Ardi Veliun, në dy analiza vjetore të dy drejtorive vendore të policisë Fierit, Paradite dhe më pas këtu në Vlorë. Në përfundim të dy analizave, që mund të arsyeshme që takojmë me ju dhe të bashkëbizedojmë. Së pari që t'ju informojmë lidhur me këtë fakt, kemi pasur një diskutim të gjërë, një raportim nga ana e drejtorëve vendorë të dy qarqeve të Fierit dhe të Vlorës mbi zhvillimet e kriminalitetit gjatë vitit 2017, problematikat që janë ndeshur në punën e policisë, nevojën që këto struktura kanë për një mbështetje akoma më të mirë, si dhe detyrat dhe prioritetet që kanë për vitin 2018. Përgjithsisht duhet të konstatoj faktin që ka një impenjim të struktura vendore të policisë si në Fierë edhe në Vlorë për të trajtuar me përgjithshmëri çështjet që lidhen me kriminalitetin në përgjithësi dhe krimin organizuar në veçanti. Gjatë vitit 2017, në të dy drejtoritë vendore të Fierit dhe të Vlorës, ka pasur një angazhim për të përballur me një sër fenomenesh negative në fushën e kriminalitetit, ku do dëshiroja të theksoja veçanërisht angazhimin e strukturave vendore në këto dy qarqe, lidhur me luftën kundër kultivimit të kanabisit. Kam vlerësuar në të dy këto drejtori punë e mirë të policisë në këtë aspekt, i që është reflektuar në një sër rezultatesh konkrete, duke mbajtur në konsiderat se për vitin 2016 në të dyja këto qarqe, por veçanërisht në Vlorë, ky fenomen ka qenë mjaft i prapë. Viti 2017, sa i dhe të seriozitetit, të angazhimit, të organizimit, të strukturave vendore të policisë, por edhe impenjimit të strukturave tjera mbështetëse, u bëjmë mundur që ky fenomen të mos ishte më i pranishëm. Diskutuam gjatë me strukturat vendore të dy qarqeve për masat që duhet të marrë që ky standard të mund të replikohet pas një problem edhe gjatë vitit 2018, duke e konsideruar një çështje të mbyllur, çështja e kultivimit të kanabisit në Shqipëri, jo vetëm në Fierë, edhe në Vlorë në mënyrë veçantë. Gjithashtu trajtuam çështje që kanë të bëjnë me krimin në përgjithësi dhe mënyrë veçantë krimin organizuar. Konstatoj me shqetësim se qoftë në Fierë, qoftë dhe mënyrë veçantë në Vlorë, ka disa ngjarje që lidhen me kryesisht me humbjen e jetëve, me disa vrasje të rënda, cilat për fat keq ende janë pa autor. Gjë që tregon për përgjegjësinë e strukturave që janë të angazhuara posaçërisht në luftën kundër krimit dhe posaçërisht për krimet e rënda. Trajtuam prioritetet për vitin 2018, duke vënë theksin fort në tre çështje të rëndësishme. Së pari në çështjen që kanë të bëjnë me forcimin e integritetit të policisë së shtetit, duke theksuar këtu faktin që gjatë këtij viti strukturat e policisë së shtetit, sidomos nivelet menaxhuese, drejtuese, do të nështrojnë procesit të vetimit. Një proces i cili pritet filloj së shpeti, ligjë si që jeni ndjeni, ligjë ka kaluar, është miratuar në këshillin e ministrave, këtë javë shkon në parlament për të shqyrtuar dhe miratuar dhe për të filluar më pas procesi i vetimut, i cili ka njëra anë synon pastrimin e radhëve të policisë nga elementet e korruptuar dhe të inkriminuar, dhe nga ana tjetër kërkon synon që të forcojmë tej pjesën e shëndetshme të policisë për t'i dhënë më shumë mundësi dhe hapësirë karrierës, mbështetur në vlera dhe natyrisht edhe në rezultate.
Natyrisht, vettingu është një mundësi shumë e mirë që do të forcojmë tej besimin rreth punojësve të policisë së shtetit, brenda rrethve të tyre, brenda strukturave, brenda në rrethe e vetë antarëve të kësaj organizate, por edhe besimin që do duhet të kenë qytetarët tek policia e shtetit. Gjithashtu theksuam si një prioritet tjetër shumë të rëndësishëm reformën që kemi nisur lidhur me riorganizimin e strukturave të policisë nga drejtoria e përgjithshme në drejtoritë vendore dhe në komisariate, e cila do të sjellë një riorganizim, një rishpërndarje të forcave të policisë në territor, me krijimin e zonave të policore që synojnë që të kenë në të njëjtin hapësirë edhe policinë që oficerin e policisë, inspektorin e policisë së zonës, patrullën e përgjithshme dhe inspektorin e krimeve. Pra, të mund të mbledhin në të njëjtën zonë policore të gjitha këto funksione në mënyrë që të ketë një kontroll shumë të mirë të territorit, por nga ana tjetër edhe një marrëdhënie të re midis policisë dhe qytetarëve. Ajo që duam ne të bëjmë është që policët të njohin shumë mirë policët që punojnë në këto zona policore, që janë të angazhuara drejt për drejt në praninë e tyre fizike në territor, kanë mundësi të njohin shumë mirë njerëzit që banojnë në atë territor, familjet, persona që banojnë në atë territor, nga ana tjetër, kjo do të jetë me shumë interes që edhe vetë banorët, edhe vetë familjarët, të njohin se cilët janë oficerët e policisë që ju shërbejnë atyre. Kjo është e ndërsjellët, është me interes të dy anshëm, për policinë do të jetë më shumë përgjegjësi, sepse do të lidhin fatin e tyre, karierën e tyre, edhe me vlerësimin që bëjnë qytetarët, banorët e një zone të caktuar për ta, dhe nga ana tjetër është me shumë rëndësi për vetë banorët, sepse ata do të kenë kontakt të drejtë për drejtë dhe me oficerët e policisë, qoftë për ata që janë inspektorë të zonave, qoftë për ata që janë të krimeve, qoftë dhe patrullën e përgjithshme për çështjet e rendit dhe të sigurisë, dhe do të kenë më shumë mundësi për të adresuar shqetësimet dhe problematikat e tyre. Ky organizim do të na ndihmojë që ne krahas fokusit tek goditja e veprimtarisë kriminale të përqendrohemi shumë më tepër tek parandalimi, sidomos në çështjet që janë të ndjeshme, që sidomos për dhunën në familje dhe në mënyrë veçantë pasaj të disa kategori të caktuara, ku veçanërisht fokusi është për moshat e reja tek adoleshentët. Natyrisht, e gjithë kjo do të ndihmojë që të kemi një kontroll edhe më të mirë të territorit për çështjet që lidhen me palishmërinë në territor dhe në mënyrë veçantë për krimet që kanë vepra penale që kanë të bëjnë me në fushën e mjedisit, me sigurinë shëndetësore, me sigurinë ushqimore, si dhe padyshim edhe me aspektet tjera që janë ndërtimet pa leje, dëmtimi i territorit, i pyjeve, i lumenjve e më radhë. Kjo e mënyrë organizimi ne gjykojmë, e vlerësojmë se është shumë eficiente për një kontroll më të mirë të territorit dhe për një marrëdhënie më të drejtpërdrejtë ndërmjet policisë në territor dhe qytetarëve, banorëve të ati territori, në mënyrë që të mos ketë pjesë të territorit pa praninë fizike dhe komunikimin e drejtë për drejtë nërmjet policisë dhe qytetarë. Ky është një prioritet tjetër i rëndësishëm, që besoj që do të filloj të implementohet. Ne kemi bërë projektin e parë, pilot e kemi bërë në Elbasan, dhe në basë Elbasani do të filloj të implementohet edhe në këto dy qarqe, pra edhe në Fier, edhe në Vlorë, shumë shpejt dhe do të ketë një organizim të ri, duke i dhënë një, si pas propozimin që ka bërë drejtori përgjithshëm dhe lidhë me strukturën e re të policisë shtetit, cilin javën që vjen, shpresoj që me detyrimin që mi e pligji unë të afirmos, parashikon një rol shumë të mirë përcaktuar të drejtorisë së përgjithshme, me funksionet e saj drejtuese, monitoruese dhe kontroluese, një rol menaxhimi, koordinimi të drejtorisë vendore dhe i peshë më të madhe të përgjegjësisë të komisariateve. Krahas këtij prioriteti të rëndësishëm, një prioritet tjetër
dhe ndoshta më themelori për ne është çështja e luftës kundër krimit të organizuar dhe posaçërisht grupeve të strukturuara kriminale. Siç jeni ndjeni, qeveria ka miratuar një plan veprimi për luftën kundër krimit të organizuar, operacioni Forca e Ligjit, i cili parakupton, parashë një analizë të plot të gjitha grupeve kriminale, evidentim të qartë, të saktë, të plot, të gjerë të përbërjes së këtyre, të veprimtarisë së këtyre grupeve kriminale, por edhe të fuqisë edhe të potencialit financiar të krijuar për shkak të kësaj veprimtarie kriminale. Dhe duke ndërtuar struktura të posaçme që janë të dedikuara posaçërisht për luftën kundër krimit të organizuar dhe grupeve të strukturuara kriminale me rrezikshmëri të veçantë shoqërore posaçërisht. Struktura që janë në nivel qendror është që është task force-a speciale qendrore pranë drejtorisë së përgjithshme të policisë e cila tashmë ka filluar punë, si dhe task force-at speciale rajonale pranë drejtorive vendore të policisë dhe që janë fokusuara kryesisht në drejtoritë që kanë më shumë problematika në këtë aspekt, siç është Tirana, Shkodra, Durrësi, Vlora, Fieri, Elbasani gjithashtu, cilat kanë një numër të caktuar grupesh të evidentuara dhe që janë në proces vlerësimi dhe në proces hetimi nga ana e strukturave policore në bashkëpunim edhe me prokurorin e cila pa dyshim ka përgjegjësinë edhe ka rolin kyç në këtë proces për shkak sepse ata kanë përgjegjësinë e drejtimit dhe të kontrollit të hetimit. Ky përbën një prioritet thelpsor për punën e policisë shtetit dhe ne jemi të fort të angazhuar në këtë aspekt. Disa rezultatet para kanë qenë prezent gjatë tyre ditëve edhe në disa nga qarqet e vendit. Kemi kërkuar që me të njëjtin impenjim të jenë të fokusuar dhe të angazhuar strukturat që do të ndërtohen, që janë duke punuar në qarkun e Vlorës edhe të Fierit. Dua të them që këto ishin analizat e para edhe për drejtorin e ri të përgjithshëm të policisë së shtetit, po edhe për mua për të vit në cilat besoj se kemi shkëmbyer goxha mendime me interes edhe për ne që si pas përgjësive për kace që kemi, por edhe për strukturat vendore të policisë. Nuk hezitoj të them që nuk jemi fort kënaqur me punën e strukturave të drejtorisë vendore të policisë së Vlorës, qoftë në nivelin e sektorve, seksioneve në drejtorin vendore dhe të komisariateve, dhe unë besoj që brenda kompetencës së ti, drejtori i përgjithshëm do të shohë me shumë kujdes, do të bëjë analizat përkatëse dhe besoj që do të marrë shumë shpejt edhe vendimet e duhura për shëndoshjen e punës në këto struktura, për shkak se nuk është gjë pozitive fakti që ka disa vrasje në këtë qytet që ende mbeten të pazbuluara, ashtu si ndërkohë që një situatë e tillë nuk gjendet në qarqet e tjera ku problemet të kësaj natyre janë përballuar shumë mirë nga strukturat e vendore të policisë përkatëse. Natyrisht, duke thënë këtë, duhet t'i jap vlerësimet drejtorit policisë të Vlorës, i cili ka pasur impenjimin maksimal gjatë kësaj periudhe të shkurtër kohe që është duke drejtuar në qarkun e Vlorës. Natyrisht, do të doj kohën e vetë, po do duhet këtë edhe një ekip më të mirë bashkëpunëtorësh për të dhënë rezultatet e dhura edhe në këtë qark i cili është tepër i ndjeshëm për çështjet e kriminalitetit në tërësi dhe krimit organizuar në veçantë. Dhe ne presim dhe shpresojmë që të kemi rezultate pozitive ashtu si kundër edhe në shumë qarqe, në disa qarqe të tjera të vendit, edhe në qarkun e Fierit dhe në mënyrë veçantë në qarkun e Vlorës.
Eu, pe moment, deting în poliție, special școlul pe poliție, doar să trecem la vizită, că doar în școlul în acești analizii. A, dar dacă mi-a etim, mă dă știngua, și să mă dacă în șur să s-am citere pe fie efective de polițiste, pe moment, dacă pun în epiule, să se capasul vizită, că doar la școlul special, și pică ești shumë nga këta efektiv, më shumë e ka kaluar kohën në rrugën e Vlorës, shumë se sa në pozicion dhe tyre. Keni konstatuar dhe do të ketë masa për efektiv, ju tha që do të ketë, po paka shumë, ka nisën të punë konkrete? Së pari duhet të bëj një nënvizim të nevojshëm në lërësimin tim, brenda radhëve të policisë së Vlorës, ashtu si kundër edhe në drejtorit e tjera të vendore të policisë, ka punojnës policie, bura dhe gra, djenë dhe vajza që në vlerësimin tim, por më shumë të drejtus dhe tyre, janë njerës me integritet, njerës të aftë, dhe po aqë të shqesuar sa ju edhe ne për disa fenomene negative, por që cilët kërkojnë më shumë mbështetje, dhe një kërkojnë gjithashtu dhe një promovim më të mirë që të mund të japin maksimumin në këtë përgjegjësi të veçantë që ata kanë në raport me ligjin dhe në raport me qytetarët e Vlorës. Por, po aq e vërtet është edhe fakti, që disa kolegë të tyre, që nuk përbëjnë shumicën për fatë mirë, kanë qenë të implikuar në çështjen e kultivimit të kanabisit. Për ky është një proces që ne po e trajtojmë hapasapi, sepse është tjetër një gjë që perceptimi, është tjetër dyshimi dhe tjetër është dokumentimi një përgjegjësie të caktuar, qoftë administrative, qoftë edhe penale. Ky është një proces që po e bën drejtoria e përgjithshme e policisë. Do duhet ta kishte bërë shumë mirë se deri tani. Po e bën shërbimi çështjeve të brendshme, kontrollit dhe ankesave, por njëkohësisht edhe po bashkunojmë edhe me prokurorinë për t'i trajtuar këto fenomene brenda radhëve të policisë, pra dhe implikimin e drejtuesve të policisë. Gjithsesi, çështja e masave është një çështje që nuk më përket mua, është një çështje që i ket drejtori mund ta trajtojë vetë. Absolutisht, drejtoria e standardeve profesionale është duke ndjekur me përparësi këto raste, janë duke u analizuar dhe në përfundim do të merret vendimi i duhur. Gjithsesi, ne përgjigjemi punën e bërë për mua dhe policia, sepse edhe për ne mediat, në kohë të kaluara ishte gati pa mundur të shkojmë në rrugën e Vlorës, në disa fshate. Se keni një gjë që merren gjithmonë me të djeshmen, nuk merren me të sotmen dhe me të nesërmen. Jo, përgjigjemi për punën që kurto kohë. Mirë shumë. Faleminderit edhe. Edhe unë dëshiroj t'ju përgëzoj juve për transparencën, por do t'ju lutesha vetëm për një gjë. Shikoni nga njerë dhe pjesën e gjysmën e godës plot, jo vetëm gjysmën e godës bosh. Ka dhe gjërat mira policia. Parën dhe të dojë të roja, në ledhiju për në të mërim në tim në bukën e datë, që të përgjysmë të politikë sistemi, edhe sëj përgjysmë ka pasu dhe të mërim të e përpunohën në plorë, që ishë fatë. Dhe të përfituar në kjo dhe dhja, dhe njësë me të që ju prezentuat me darë, a do të kjetë dhëtikje të grupëve kriminale së shpejti, këndërë njësër dhe nga operacionet e fundit në shpoto të në pasanë? Unë jam ministri, nuk jam drejtori policisë, nësë unë jam shpres plot, me që me atë qëfar më takon mua si ministri, qëfar i takon qeverisë, pra i sa në takon ne të bëjmë, që ti orientojmë, ti mbështesim dhe ti koordinojmë strukturat e policisë, do t'i japi efektin pozitiv në punën që ato janë duke bërë në luftën kundër krimit të organizuar në mënyrë të posaçme ndaj grupeve të strukturuara kriminale me rrezikshmëri të veçantë, një pjesë e të cilave gjenden edhe në këtë zonë, pra në këto dy territori vendore dhe jo rastësisht ne ishim edhe në Fier, edhe në Vlorë. Sepse, si që thash, kjo përbën edhe shqetësimin kryesor që prioritetin kryesor që kemi me fokus të veçantë edhe në këto dy drejtori. Gjithsesi, takon
drejtorit përgjithshëm, drejtorit Vlorës të përgjigjet. Edhe policia e Vlorës dhe policia e Thierrit janë duke evidentuar këto grupe kriminale, janë duke u investuar në hetimin dhe përbërjen këtyre grupeve kriminale dhe në bashkëpunim me prokurorinë jemi duke i diskutuar dhe patjetër të ashtu që u implementua taks forca speciale në drejtorin e përgjithshme dhe taks forca speciale që do jetë edhe në qarkun e Thierrit edhe në qarkun e Vlorës do të jenë posaçërisht për goditjen e këtyre grupeve kriminale. Çështja kohe e pastaj, por që do të jenë të fokusuar dhe do të kenë prioritet goditjen e grupeve kriminale e kanë një nga detyrat pastaj. Do të jetë parë prokurorin e përgjithshme, dihet ka thënë që këto kriminale narkotike zakonisht favorizohen edhe nga drejtuesit e pushtetit vendor. Tu kemi parashtysh në të mos zonat me institucione administrative ku zhvillohet ose mbillen këto lëndë. Çfarë mund të bëjë policia e shtetit në interes për ditjen e këtyre? Mund të ndoshta duhet të kemi një kuptim qartë për atë çfarë ka thënë prokurori i përgjithshëm. Është fjala për kultivimin. Po. Dhe ne nuk e përjashtojmë që natyrisht kanë një rol edhe organet e qeverisë vendore, administratorët, të cilët duhet të jenë bashkëpunues me policinë në evidentimin dhe në sinjalizimin e forcave të policisë për të bërë detyrën e tyre. Ato natyrisht nuk kanë funksione policore, kanë funksione administrative, por brenda funksionit të tyre administrativ, ato kanë përgjegjësi që u aparashet dhe ligji. Konteksti, si e kanë kuptuar unë zonjën prokurorët përgjithshme, është pikërisht që jo vetëm prokuroria, jo vetëm policia, por dhe organet e tjera të qeverisës vendore, apo organet e tjera të shoqërisë, edhe vetë qytetarët, duhet të jenë shumë aktiv, shumë të angazhuar në këtë proces që nuk mund të jetë thjesht vetëm një proces policor. Duke që ka një mos koordinim në fakt punës ose mos bashkëpunim. Është kundërta, është kundërta. Ne biles e tha pak drejtori të ndoshta mund ta shtjelloj. Ajo që ne konstatojmë sot si një gjë shumë pozitive është marrëdhënia shumë e mirë që kemi ndërmjet prokurorëve dhe oficerëve të policisë. Reforma e drejtësisë ju ka dhe një hapsir vetë prokurorëve. Prokurorët sot janë zotë të çështjes dhe kanë gjithë autonomin dhe përgjegjësinë kushtetuese dhe ligjore për ta filluar dhe ta përfunduar vetë çështjen pa ndërhyrje të askujt tjetër mbi ta. Kjo liri ligjore, kushtetuese, kjo kompetencë, ju ka dhënë më shumë kompetenca prokurorëve, të cilët janë duke e administruar në vlerësimin tonë në shumë qartje me shumë përgjegjësi, gjë që u konstatua dhe u konfirmua edhe sot me prezencën e prokurorëve të Vlorës, Thierrit, Sarandës, ishin të pranishëm në analizat përkatëse, edhe me bashkëpunimin e mirë të ndërtuar ndërmjet edhe të dy këtyre institucioneve. Ne shpresojmë që kjo marrëdhënie, bashkëpunimi, natyrisht duke qenë secili në funksionet e veta që i njeh kushtetuta dhe ligji, asnjëherë nuk duhet të harrojmë që përgjegjësinë e hetimit, drejtimin dhe kontrollin e ka prokurori, dhe ai është zot i hetimit, policia është në funksion dhe në shërbim të hetimit brenda kompetencave të veta. Do t'a japi shumë shpejt, gjithë kjo marrëdhënie e re, do t'a japi shumë shpejt efektin, siç është e ka dhënë në një sër çështje konkrete. Gjithsesi, falenderoj për pyetjen, për faktin se të kemi ditë para ose në fillim të plan veprimi për goditjen e fenomenit të kultivimit të kanabisit. Siç e dini në strategjinë e qeverisë shqiptare, nuk është vetëm policia përgjegjëse për të parandaluar këtë aksion, por janë edhe aktorët e tjerë siç është qeverisja vendore, apo siç janë aktorët e tjerë, Ministria e Bujqësisë dhe ministrit e tjera, por në rastin konkret kemi të bëjmë me qeverisën vendore, e cila është përgjegjëse për pyjet dhe kullotat të cilat kanë administrin, apo për ndjekjen e kulturave bujqësore të cilat trajtohen dhe mbillen në këto sipërfaqe, dhe ata kanë detyrimin që të na informojnë dhe të koordinojnë dhe të bashkunojnë me specialistët e policisë së rendit që janë përgjegjës për këto zona, ashtu si edhe të raportojnë çdo muaj. Kështu që në rast se kishte një ulje drastike fal punës të policisë edhe të koordinimit edhe me strukturat e tjera, unë garantoj që këtë vit ky fenomen do vi drejt zero, ose për të thënë zero absolute.
Duke dalë pikrisht e ka që kërëvërërja Arta Markus Guaj dhja në blonë, analizën e kërëvërërisë në blonë, e për në apel, deklaratën e saj teksoj që duhet një mos ngutje një operacionat e policisë në rasin e goditje se grupeve kriminare dhe grupeve trafikimit të lëndë në rafutimi, pas e shumë ras ngutje operacionat e ka quar në arrestimin e korierve, apo dhe në sekuestrim në mjetëve transportit dhe jo në arrestimin e personave për gjegjës, apo personave të saktuar të si tjenë në kultivuës, apo transportuës, apo trafikatë të vërtet. Duhet themi një gjë që nuk arreston policia. Të gjë besoj se edhe ju si gazetare keni parasysh. Policia referon çështjen, edhe mund të propozoj edhe masë të sigurit, por pikrisht, drejtimin e hetimeve e kap vetë prokuroria. Natyrisht ka qenë një orientimi drejt nga ana e zonjës prokurorë përgjithshme për varësit e vetë, që t'jenë gjithashtu të kujdesshëm, ashtu si kundër besoj që kjo është shumë e drejt, edhe në këtë bashkëpunim të përbashkët, në mënyrë që nga faza kur ne ishim detyruar të merreshim me kultivusit, tash kje, prandaj kemi kaluar në një fazë tjetër, që do të merremi me grupet e strukturuara kriminale. Do të merremi jo thjesht me ushtarët e tyre, por do të merremi me anëtarët dhe me drejtuesit e këtyre grupeve kriminale. Dhe nuk është lehtë për ta ndërtuar një proces të tillë. Natyrisht, shpeshherë edhe nga ngutja ose edhe nga dëshira për t'i vënë individ caktuar përpara përgjegjësisë penale, ka pasur edhe raste që edhe strukturat tona kanë vrapuar në qëllim të mirë për të pasur dhe rezultatin, dhe kjo padyshim ka çuar që i ka bërë drejtues të këtyre grupeve kriminale që të jenë më të kujdesshëm dhe shpeshherë edhe ndoshta edhe më të manovrueshëm në veprimet e tyre. Kjo na ka bërë ne që jemi gjithashtu edhe policia në të jetë akoma më e vëmendshme, dhe kjo është edhe arsyeja, gjë që nuk mund të realizohet nëse policia punon më vete dhe prokuroria punon secila e prokuroria më vete. Pra secila, jo secila në ngastrën e vet, po të gjithë bashkë në funksion të një qëllimi. Dhe kjo është arsyeja që u ndërtuan task force-at, sepse task force-at në vetvete çfarë janë? Janë bashkimi i energjisë, i burimeve njerëzore, i kapaciteteve njerëzore, kapaciteteve teknike të gjitha agjensive ligjzbatuese në vend. Ne jemi një vend i vogël. Nuk mund të pretendosh që të ketë teknologji edhe policia, edhe prokuroria, edhe shishi, edhe doganat, edhe tatimet jenë të kompletuar. Por atë nga pak që ka se cili, nëse i mbledhin të gjitha këto kapacitete që kemi profesionale, këto njerëzore, kapacitete teknike, këto përvojat gjithë bashkë, mund të bëjmë një fuqi të konsiderueshme për të përballur me krimin e organizuar që sa vjen është edhe më i sofistikuar. Natyrisht, ne po flasim këtu për disa grupe kriminale që janë teje të organizuara dhe shumë të sofistikuara. Dhe gjithë ky proces nuk mund të bëhet as brenda një dite, as brenda një natë. Por kemi bërë gjatë kësaj periudhe, policia ka mundur të realizojë disa operacione të suksesshme, të cilat nga pikpamja e aftësisë profesionale mund të jenë të krahasueshme dhe me organizata policore të vendeve me përvoj të konsoliduar në hetimin penal. Kështu që besoj që i duhet njohur kjo merit njerëzve edhe strukturave të policisë, ashtu si kundër i duhet theksuar edhe problematikat që kanë pasur. E gjithë kjo përvoj është një gjë shumë pozitive, është një gjë shumë pozitive dhe shumë falenderit ju dhe kolegëve tuaj që janë duke mbështetur, sepse shërben për dy gjëra të rëndësishme. E para shërben që ti motivoj policët të janë njerës që punojnë në vështirësi, me orë pa ora, janë përbalen me kriminerë, përbalen me rezikun, përbalen me riskun e jetës. Dhe suksesi dhe mbështetja që marim për sukseset që bëjnë, është një mundësi për ti motivuar ata që ti jenë akoma më të qëndrushëm dhe shumë të angazhuar në luftën ndaj krimit. Nga njëra dhe nga ana tjetër, e gjithë kjo ka ndihmuar që të rrisi, të zgjeroj pjesëmarrje, përfshirjen edhe të strukturave të tjera, edhe të agjensive të tjera, që së bashku me policinë bashkojmë energji për luftën kundër grupeve kriminale. Nëse kishit ndonjë gjë tjetër? Një
pyetje të fundit fare. Po, po. Po e ke për drejtorin apo për mua? Jo, jo, e kisha për ju. Për mua? Po, 24. E di atë. E njoh. Folën për prokurorin, edhe folën për prokurorin. Në disa raste operacione të ndryshme, sidomos edhe forte ligje, ka bërë që ta arrestuar të dalin. Më thuaj një. Më thjerë, ndodhi. Jo, falë, është e vërtet? Është e vërtet, e di që kanë spekuluar për atë. Jam i bindur që ju e keni këtë, jo se dëshironi të spekuloni. Jo, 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 jo. Jo, jo doni ta përmendni si fakt. Por ka qenë një vendim i gjykat. Jo, nuk ka qenë, është e vërtet që ka qenë një kërkesë e prokurorit çështjes ajo. Ne nuk bjem dakord, por ai është nisur nga disa problematika që lidhen me shëndetësore të personit në fjalë dhe në pamundësi për ta trajtuar në sipas gjykimit prokurorit dhe vendimit të gjykatës në spitalin e Burgut, kanë zgjedhur masën e sigurisë arrest në shtëpi. Por pjesa tjetër e grupit, është fjala për grupin Kuçi mos gaboj, të Fierit, pjesa tjetër e grupit është diun se kanë për detyrë ta di, nuk është në çudi e mas, ka gjë mos e mos keni merakë, them unë ma. Pjesa tjetër e grupit sot është në hetim dhe është në masë sigurie arrest me burg. Dhe në asnjë nga të gjithë këto operacione që kanë qenë, nuk ka qoftë një rast tjetër që të mos ketë marrë arrest me burg dhe të mos jetë në proces hetimi ashtu. Pastaj se çfarë do bëj gjykata është një proces. Falenderoj dhe pakën ne që njohim edhe punën e drejtorit të ri përgjithshëm, mendoj pakën unë mendoj që zgjidhni më të mirë për kësaj kërkesë seriozitetit edhe punës është mund të ishte zgjidhja më e mirë. Faleminderit. Shumë faleminderit dhe ju. Besoj drejtori është njëri modest, nuk po a thot atë, edhe për vlerësimet që i bëni drejtorit, edhe mu, sigurisht punës, dhe kjo është gjithë shumë e madhe, dhe kjo është, me këtë rast, kjo është shuplaka më e mirë i që i bëni gjithë atyre që kanë spekuluar, edhe mbi drejtorin dhe emrimin e drejtorit në këtë post. Unë kam qenë dhe jam i bindur, ndaj të njëti mendim me ju, dhe me shumë njerës të tjerë edhe këtu që kam pyetur, që drejtor Ardi është njëriu i përshtatshëm për të bërë këtë detyrë kaq me përgjegjësi në këto momente të rëndësishme për policinë e shtetit dhe unë besoj fort, qeveria beson fort, kryeministri beson fort që ai do ta kryej më së miri këtë detyrë dhe qytetarët duhet të shohin që kanë një drejtor policie që respekton ligjin dhe respekton qytetarët e vendit. Faleminderit shumë juve për gjithçka.